Teksa të gjithë menduan se çifti Romeo Heidi dhe në fund lidhjes së tyre pambaruar mirë zhurma e Big Brother, Romeo Veshaj publikoi në Instagram që jo vetëm është takuar me Heidin, por publikoi për fansat këtë foto të ëmbël dhe në të njëjtën kohë foton e parë pas daljes si çift, duke hedhur poshtë kështu të gjitha zërat për një ndarje. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.